Nuk është ka folë për Albinin, se Albini po ja imponon sa e ka pranu, edhe që se di me ka pranu e këtë sistemi politikë i Kosovës, ata dhe i shumë shqitit Evropës. Pra paka shumë kjo nuk është serioze, si edhe ati, si e shpreja asasia s'kse, e pas taj tjetër, por nuk është ashtu, pra për fatë keq vetë qeveria kriministi e kanë pranu. E është e vërtet që këtë draft nuk është i mirë, pra drafti që kemi sot propozim nga Beja nuk është i mirë. Edhe ai meriton trajtim serioz nga gjykata kushtetuese. Ja tash jemi në zgjedhje dhe po dojnë me M-shefa Hmarën, edhe ato që i kanë bërë gabime, që i kanë bërë, që i kanë udhëzuar dialogun. I kanë lutë për shumë kohë Amerika, pikërisht Konjovsen e Kutin e këta me dhonë një propozim që kanë dhonë. Fatkeqësisht tash kemi propozim në Beja, ta po dojnë me M-shef këtë faj, kjo është faj tyre realisht. Kurti nuk e ka kuptuar, s'ka strategji vetën, ai nuk është strateg. Ai shihet që është një amatër në politikë. Ai ka mbi vlerësu këto fitore ditore, për shkak pak votave ka arru sa e rëndësishme është NATO. Çka do të thoshte për Kosovën sikur ta ndashoheshim NATO? Jo vetëm që të zgjidhë çështja e sigurisë e rënd dhe ligjit në gjithë Kosovën në veri, po do ta bëjmë një kthesë madhe ekonomike, politike, gjithanshme. Gjitha këto sjellje ti kanë shkaktuar shumë pasojë Kosovës, përfshi dhe sanksion, pra sanksion janë merit e ti, e mënyrë shi ka u hesh proceset e mbrëmshme.